Përmithat Avarin, ish drejtues i policisë së shtetit, shumat marramëndse të parave kesh dhe bijuterit e vjedhura në banesën e zyrtare së shtetit Aldaklosi nuk ka dyshim që vinë nga burimet paligjshme. Ky rast mua më shqetëson shumë, është zyrtarja e shtetit, parat e shumta që ka ajo. Me rrok shteti nuk pasurohesh, por mund të jetosh në mënyrë dinjitoze. Këto shifra marramëndse, pa diskutim vinë nga burimet paligjshme. Vjedhësia me Birin nuk më shqetëson. Por zyrtarja e lartë e shtetit shqiptar, shumat marramëndse që janë gjetur, një zyrtar e shtetit që i përket sektorit financës, e ka të ndaluar, në aeroport nuk kalon dot me mbi 10.000 euro, thot ai. Havari thekson se ka pasur edhe raste të tjera vjedhjesh të zyrtarve të shtetit, por që nuk i kanë denoncuar nga frika. Nuk është rasti i parë që vidhet banesa e një zyrtare e të lartë shteti. Janë vjedhur disa dhe heshtin se i kanë lekë të vjedhura, kanë frikë, nuk u lan baballarët e tyre, u lan vetëm morrat e kuqe ndej nga janë. Janë bastard, të kenë turp, njerëzit diskutojnë bukën e gojës, varfri ekstreme, thot ai. Sipas ish zyrtarit të lartë policisë, nëse SPAK do të ketë vullnet hetimi, mbyllet brenda orësh. Dumani, kreu i ri i SPAK-ut që ka ardhur tani ka ngjallur shumë shpresë për shkak të profilit të tij të besueshëm. Nëse ka hetime kryesisht, i jep mundsin Dumanit të thrasat vajzën nesër për një orë bën hetimin merr fund gjithçka. Kërkon faturat, dhe ajo nuk ka asnjë faturë ose e kundërta mund të ketë faturat dhe mbyllet, thot ai. Duke komentuar paranë madhe informale që qarkullon në vend, Havari thekson se është para droge dhe korrupsioni në zyrat e shtetit. E keni dëgjuar se ka shkuar metri katrori shtëpive, është droga dhe vjedhjet që bëjnë zyrtarët e shtetit. Kryeministri Rama deklaroi para 3 vitesh se janë larguar 600 zyrtar shtetit të tatimeve. Ai e tha me një lloj mburrje, por është një turp i madh. Janë zëvendësuar me 600 hajdut të tjerë. Nuk ka ndryshuar asgjë. Enver Hoxha na lan në 90-ën kockë lëkur. Ku pasuruan këta? Me çfarë rroga shteti? Është shumë e lehtë të jetohen, por nuk duan dhe nuk kanë vullnet, thot ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.